Me rasin e vdekjes së veprimtarit të LDK-s Ismet Vranoce, sot në teatrin Adriana Abdullahu në Ferizaj, u mbajt një mbledhje komemorative. Në fjalën ngushëlluese për vdekjen e papritur të kuvendarit Ferizajas, kryetari i komunës Agim Alio vlerësoi kontributin e çmueshëm personalitetit dhe profesionalizmin e të ndjerit. Zonja dhe zëtrin, familje nderuar Vranovci, iku herët, miku e kolegu yn Ismeti, iku si ku donte të shpejtonte, iku befasishëm. Duke në lënë, ne që njëm e punua me të një brag të rënd emocionale. Ismeti iku dhe la pas vetës një vepër të mirë, një emër të respektuar, një kontribut të çmueshëm që pa më dyshje dhe të zë vendin e tij në historikun e ndërtimit e zhvillimit të institucioneve shtetërore, lokale dhe qëndrore. Të flasësh për të ndjerin mbi të gjitha e pashmangshëm, nuk kupton të flasësh për personalitetin e tij si dhe karrierën profesionale të begat. Ismet Vranovci u shua për profesionalizmin e rrallë, si nga më të mirët e ekspertëve që kishte dhe ka Ferizaj. Kryetari i DKS së LDK-s në Ferizaj, Muharrem Sfarça, tha se personat të cilët e njohën dhe punuan me Vranovcin din për kontributin që ai dha në fillin e krijimit të strukturave të lidhjes demokratike. Jemi në një moment të pikëllimit dhe dhimbjes për ndarjen e papritur të befasishme të njërit nga advetarët e devatshëm të çështjes kombëtare të komunës së Ferizajt dhe të lidhjes demokratike Ismet Vranovcit, me cilin, se cilin mënyrën e vetë, ndam nga një pjesë të jetës së. Ismeti ishte një figurë shumë dimensionale, një profesionist i përmasave të jashtëzakonshme në lëmin e vetë, një njeri me virtyte të larta, morale, një njeri kompletuar dhe një veprimtar i cili vështirë se mund të krahasohet me ndonjërin prej nesh. Nga mënyra e komunikimit, qëndrimit, aplikimit të formave të tij të veprimit, propozimeve të cilat pashmangshëm gjenin aprovimin jo vetëm struktura të partisë në organet pushtetit, por edhe në mesin e gjërë qytetarë. Ata që e ka njohur Ismetin e din që në zanafillën e lidhjes demokratike ishte njeriu i cili pa pretendues bënte përpjekjet maksimale për krijimin e strukturave të para të lidhjes demokratike, si antar entuziasti në ndegës e 14 që përfshinte rajonin ku ai ishte shkolluar dhe po jetonte. Gëtuar Vranovci, djali të ndjerit, në fund tha disa fjalë për babain e tij. Babim, o kam prindi më i mirë që një fëmi e kesh dashtë. O kam bashkëshorti më i mirë që një gruaj kesh dashtë. O kam vëllau më i mirë që një vëllau ose një motër e kesh dëshiru. O kam prindi, o kam djali më i mirë që një prind kesh dashtë me pasë. Gjithashtu prindi jam, o ka njëri ma i mirë edhe njëri ma i drejtë në botë. Edhe nuk dyshoj që në mesin e ju, ko shumë njerë që menojnë si jam. Për këtë cenë, jam shumë krenar. Unë jam shumë krenar që jam djali Ismet Vranovci. Pra ndaj, më lejanit ju shpring ushlime edhe ju, të gjithve, për humbjen e kolego, familjarit, shokët. Neve, si familjarë, si shëshni, si rrati ti, në mbetet me jetu me kujtimet që ajnë e kalon. Në mbetet me jetu me këshila që ajnë e kalon. Edhe në mbetet me vazhdu, me jetu, edhe me bo krenar që shajtë e shdashtë.
Ismet Vranovci ishte aktivist i hershëm i LDK-s në Ferizaj dhe gjithjetën ja kushtoi zhvillimit të bujqësisë përmes kontributit si inspektor i bujqësisë, këshilltar i ministrit për bujqësi dhe zhvillim rural, si dhe drejtor i bujqësisë dhe pylltarisë në komunën e Ferizajt.